Kryetari Ramadan Muja në takimin e sotëm me drejtorët e ekzekutivit miratuan edhe 20 vendime të reja si pas zëdhënësit Ymer Berisha. Si projekte të rëndësishme dhe kësa jove, a i veqoj. Organizimin e vizitave sistematike për cilat Prizreni dije se ishte model në nivel vendi. Këtë vit, këtë projekt tani më të shëndruar në tradit, komuna e Prizrenit do të investoj 7.000 euro. Për faktin se këto vizita janë bërë model edhe në komuna tjera për vizitat sistematike në për shkolla. Në të veqojmë të drejtoria e shëndetësisë, edhe në vitin 2017, Komuna Prizrenit do të organizoj vizita sistematike të kontrolimit shëndetësor të fëmijëve tanë të perspektive sonë, në zënësit e klasave të parat, klasave të 5 dhe klasave të 9. Është viti 9 i cili po realizojmë këtë projekt dhe se cili fëmijë në gjitha familje tonë ose në sistemin arsimor do të ketë kartelin e vetë shëndetësore, do të identifikohen me kohë eventualisht smundjet cilat mund t'i atakojnë ose dukurit negativet kësaj natyre. Po ashtu, Drejtoria e Shëndetësisë sot ka kërkuar që edhe për 28 kërkesa të pacientëve me smundjet e CA-së ose kancerogjene, komuna do të mbështesë me nga 300 euro me qëllimin e vetëm që së bashku të këtatë smurt qojmë një mesaj se komuna do të ruaj kujdesin dhe tyre dhe urimin të mbajmë aktiv për shëndet më të mirë të tyre. Kurse po kështu komuna dhe kësaj radhe u përgjigj kërkesës e 27 qytetarëve me smundje të rënda për të ndihmuar me 300 euro për të smurit, për të cilët komuna ndihmon tani e disa vite radhazi. Zëdhënësi Berisha pohoi se këtë vit komuna e Prizrenit për kategorinë e familjeve sociale do të ndihmoj edhe projektin prej 253.000 euro. Po me këtë rast, kryetari Muja ka kërkuar që të themelohet një komision i ri për ndarjen e mjeteve për familjet sociale, si për renovimin e kulmeve të shtëpive, pastaj për material ndërtimor e të tjera. Drejtoria për punë dhe mirëqenie sociale, po ashtu do të realizoj projektin e familjeve në nevojë për kulm mbi kokë, dhe në këtë mënyrë neve kemi ndarë 253.000 euro të cilat do të shkojnë në drejtim të furnizimit me material ndërtimor dhe kulm të shtëpive me rastet sociale të qytetarëve të komunës sonë. Ndaj kërkesat e tyre do të shqyrtohen nga një komision dhe do të dalim teren të shohim generale ato familje të cilat vërtet kanë nevojë, do të mundohemi që të jemi afër tyre. Është ka kërkuar nga Drejtoria për mirëqenie sociale që komisioni i cili do të selektojë dhe do të përzgjidhë familjet skamnore të cilat do të fitojnë të drejtën për të përkrahur me material ndërtimor ose kulmin e ndërtimit shtëpive të tyre, të jetë komision i ri me qëllimin e mirë që normalisht ato kërkesa të shqyrtohen seriozisht dhe eventualisht komisionet e kaluara mos ta bëjnë të njëjtën punë për arsye të interferimeve të mundshme, por dëshirojmë të jemi korrekt me ligjin po edhe me kërkesat e qytetarëve. Pra këtë vit edhe viteve tjera ne besojmë që përfitues do të jenë vetëm ata qytetarë të cilët janë në nevojë dhe do të inspektohen nga anëtarët e komisionit. Në takimin e sotëm është miratuar dhe propozimi nga Drejtoria e Arsimit, pastaj Drejtoria e Turizmit, si dhe nga Drejtoria e Shërbimeve Publike.